Al Nobel vjen me një gamë të re produktesh për shtëpi banimi, hotele e rezidenca. Panelet diellore Vaillant janë fjala e fundit të teknologjisë gjermane, qillera për ngrohje e ftohje dhe fan coil për eficiencë maksimale në ruajtjen e temperaturës ambiente të banimit, pushimit ose punësimit. Tani, fëmijët tuaj mund të luajnë pa problem në dysheme falë sistemit special Rehau. Zgjidhni e cilësi, zgjidhni sigurin. Al Nobel, ishull i teknologjisë gjermane në Shqipëri. Gjendet në rrugën dytësore të autostradës Tiranë-Durrës.